është dita ndërkombëtare e librit dhe është momenti i duhur për të prezantuar dhe promovuar online librin tonë më të ri, Heroi Im. Ku lexon si të shkruar nga ne, njihesh më tepër me anën emocionale të fëmijëve. Të gjithë ne kemi një hero të parë në këndvështrime të ndryshme. Këta heronj janë frymëzim dhe idhull për të bërë si ata e për të ecur përpara. Falenderojmë Kolegjin Turku të Salturrës për mundësitë që na ofrojnë, në mënyrë që ne me një se të hymë në një botë aq të thellë e të mendojmë nëse do jemi si heronjë të përshkruar në librin Heroi Im. Përshëndetje të dashur nxënës të Kolegjit Turku të Zal, përshëndetje mësues dhe edukator, përshëndetje drejtues të suksesëm të kësaj shkolle, si dhe prindër që ja besuat edukimin dhe arsimimin e fëmijëve tuaj kësaj shkolle të suksesshme. Me rastin e ditës ndërkombëtare të librit, do desha t'ju lë një porosi. Mbajeni afër librin si shokun dhe mikun tuaj më të ngushtë për tërë jetën. Jeta është e gjatë, erë e lehtë, erë e vështirë. Konsultoni me të dhe do të shikoni që do t'ju ndihmoj. Nga libri do të mësoni të rejat e fundit të shkencës, por do të mësoni dhe të mbani afër sa më gjatë kujtesën. Pa ditur se nga kemi ardhur, nuk do t'im të orientohemi sa më mirë në jetë. Të dashur nxënës, shkolla mbart vlerë të shtuar për brezat e rinj. Jam pikërisht ata, brezat të cilët ne sot synojmë që të mos u mbasin kontaktin dhe lidhjen e tyre me librin, duke e parë atë si një dritare e cila do të na krijojë një vizion dhe një të ardhmë të re. Është libri, pikërisht ai që do të krijojë brezin e ri, i cili do t'i japi kombit tonë atë zhvillim dhe krenari që ka mbartur ndër vite e cila duhet të ruhet edhe në të ardhmen. Botën e kam njohur nëpërmjet librit, ka thënë filozofi Sartre, e në mos të gjithën një pjesë të saj. Për të celebruar ditën e librit, shfletoni sot të dashur fëmijë një libër të letërsisë shqipe, e patjetër dita juaj do të bëhet më e bukur. Suksese. Në këtë botë çdo kush mund të më zhgënjej, përveç gjyshit tim dëshira ime më e madhe është që unë të ngjaj ty e të eci në hapat e tua, të gaboj aq bukur si ti. Falenderojmë ideatorin e kësaj nisme të mrekullueshme, nisëm e cila na lumturon, për ato pak vargje të shkruara nga fëmijët tan, të cilat do të mbeten të stampuara në faqet e librit në breza. Faleminderit Turku Tozal. Nëse dikush të më pyeste nëse idhull kam, unë të gjithsoj që idhullin e kam pranë. Nëse sërish të më pyeste se kush është ai, me plot kënaqësi do të gjithsoj që idhulli im baba jeti. Falenderoj shkollën për nismen që kanë marrë që i mundëson fëmijëve tanë të shprejnë mendimet e tyre në vargje. Nëna, personi më i shtrenjtë i familjes, mund të them se kam një në mallëngjyese dhe shumë të dashur. E di se nuk mund t'ia kthej dot dashurinë dhe po kujdesin që ajo më dha mua. Por mund të them se sa krenare është ajo për vajzën e saj. Këto fjalë nuk e tregoj dashurin që ndjen për ty, ama mos harro se gjithmonë do të dua. Edhe unë, si çdo nën tjetër, ndihem entuziazmuar kur dëgjoj disa vargje të cilat fëmia im i ka dedikuar nënës së saj. Nuk ka fjalë që ta përshkruaj këtë emocion. Dua të falenderoj shkollën Turku Tozal që i jep mundësinë nxënësve të shprehin mendimet e tyre. Faleminderit. Sa herë pra në të e kam, them se sa fatlume jam. Sa herë për të kam nevoj, vjen gjithë një të më shpëtoj. Heroi im është baba im, a i më gjendet gjithë një pranë ku kam nevoj për të. Dhe gjithashtu bërë të pa mundurëm që unë të jenë gjithë një i lumëtur. Jam e fa që kam diko që më mbron, diko që më qëndron pranë në gjithë do ko, dhe diko që të kujdeset për mua. Edhe pse pas të përfurqi, për mua i shuat hero. Falenderit shkollës për këtë emocion që më dhuroi. U lumturova dhe u emocionova shumë kur mora vesh se e jona më kishte dedikuar mua pjesën e këtë libër. E them me plot gojë që ky është libri im i preferuar. Të shkruarit është një proces tet personal. Dhe libri Heroi Im krijon pikërisht një hapësirë ku çdo nxënës arrin të jap diçka të tij. Ndërkohë që shfleton faqet e librit, njihesh me një anë tjetër të njerëzve me të cilët i mësuar të kesh kontakte thuajse çdo ditë. Heroi Im nuk është libri perfekt, e as nuk mundohet të hiqet si i tillë. Mbetet vetëm si një koleksion mendimesh dhe ajo çka e bën të veçantë dhe të vërtetë është mundësia që i ka krijuar çdo nxënësi
që në mënyrën e ti të ndaj diçka personale. Përshëndetje, jam Paula Çekrezi, nxënëse klasës 11A. Njerëzimit shmon shumë heronjë të vetë kombëtar, por unë para si gjithash, vlerësoj heronjë familjar, sepse në një ambient familjar, një vatër e ngrohtë familjare ndikon më shumë se çdo gjë tjetër në formimin e një individi. Edhe unë vlerësoj pa mas heronjë tim, i cili është babai im, dhe jo vetëm hero, por ai është shoku im, miku më i mirë që dikush mund të ketë. Jam shumë krenar me curinë e vajzës time dhe për këtë falenderoj shkollën për punën e saj dhe aktivitetet e larmishme që ofron dhe i mban nxënësit të angazhuar. Fal këtij përkushtimi dhe përgatitje si nga ana e mësuesve, ashtu dhe nga ana e institucionit shkollor. Falenderoj shkollën për botimin e librit Heroi im, këtij libri të mrekullueshëm me veprat e veçanta të nxënësve të Kolegjit Turgut Ozal. Libri është vetmi mik dhe mësues i mirë. Libri është një shok i përjetshëm që të shoqëron kudo në jetë, të edukon, të kulturon e të përcjell mesazhe që vlen gjithmonë. Të shkruash një libër është një rrugë e gjatë dhe vështirë, por dhe vlerë për vete dhe gjithë shoqërinë. Heroi im është vëllimi i fundit i botuar me nismën dhe mbështetjen e drejtorisë së Kolegjit Turgut Ozal Durrës, autor të së cilit janë vetë nxënësit e këtij kolegji. Në këtë libër përcillen mësimi, emocionet, ndjenjat, përjetimet dhe shpirti artistik i këtyre nxënësve. Me fjalët e tyre të arta shprehin bukur dhe qartë të gjithë dashurinë për heroin e tyre që i frymëzon çdo ditë.